Të na bëjnë një zotë shpije se më ka ardhë koha, se jemi lodhë prej diskriminimeve, pa zotë shpije, pa prej hajnime, prej viktimave të panevojshme. I keni qenë pjesë vendosës nëse më ka bëjnë një kohë, apo jam gabim? Kam qenë edhe disa vite, mi po jo në pozitë, se unë kurë nuk jam në parti, po gjithmonë jam bipartijake, sepse këtë e dua ma shumë, sepse bëhëm ma e afert me popullin, edhe kam qenë një dy vjetë, mi po pastaj kam qenë kryetare e lagjës, kam bë vetëm një komplet gratë e lagjës, i kam ledhë në restoran, kam shku të Shpend Ahmeti, mas me e kanar 20 gra, do më tani i kam sensibilizu që hej duhet për diçka me ngrit zonin, për diçka duhet me prit. Flasëm për Alin Kastratin, për shkak se na morë shumë kuën kjo pjesa, sepse jemi ka fundi emisionit, por... Unë e përroj punën e tyre që e bojnë, nuk e kam studiu deri në ditë para 10 ditëve, nuk e kam hulumtu që ka kanë botë e kanë bomë besoni. E keni potash, a i një bindë që me gjatë të... Si dukuri e kam pasin njëri ose me pësimas psikologjis, kur i hynë djenja e inferioritetit, atër a e ndinë vetën të pavlevshme. Edhe unë e kam cekë edhe prapë, kam pa një mirë kuptim në replikën që ma ka bo zotëri Kastrati, edhe kisha qenë shumë e gëzuar nëse e përdorin teknologjin, e të vazhdojnë punën e tyre me ndihmu të varfërve, edhe pse është punë që duhet shteti mu marë me këto punë. Jo, po gjallar, mirë po deri tash kanë punu, që kanë punu, mu nuk më ka interesu ana e atyre si persona që ka e në marë, mirë po dukuria me që ka e në marë, mirë po dukuria e ty, dukuria si dukuri, inferioriteti e bërë njërin pavlirë. Mandej, masa saj kohë mu më ka nërë, më së thëmë me qindra, po gati 60 email në Facebook më ka nërë për padrejtësi që u pas kanë bo. Kush? Në kuadër duke u anku për hoxhën Halil Kastratin. Mesazhin ka nërë. Qa mesazhës? Për mesazhe shumë diskriminuse. Mirë po, atos janë të smundim mi vërtetu, atos asë nuk me intereson mu marë ma qështje, sepse kjo... Jo, për mbanë përshtypje, u anku dikush në Halil Kastratin? Plot, në mesazhet e mija. Janë temat gjana, nuk të më marë, mirë po, janë krejt negative. Unë ato si kom ditë, se s'jom interesu, po diskriminime gjithmonë bohën. Edhe të jetimat e Balkanit? Ne që aty në veqe kanë kërku në dima, ju kanë dhënë, nuk janë dhënë dimat si duhet, presin dy vjetë, diskriminohen. Mandej, pse unë jam detyru me folë këtë, sepse unë kam, s'pëdu me përmend televizionin që mirët me ndihma, mirë po e kam personin Prishtin, më Mavriqi, e cila ka dalë në televizion, edhe mandej ka arë të unë me synë lotë, më ka thënë vetëm kanë marru, më kanë turpnu, djali madhë e kalon shkollën e kalon prej inferioritetit, vajza, fëmijët e tjerë tha një avë ditë s'ka ndasht me shku në shkollë, për shkak se i kanë qitë në televizion, edhe tha asë një euro s'kemi marrë në dimë. Kushe ka bërë? Prandaj, kjo zonja është në Prishtin, më demi mjë dërgu... Halil Kastrati ka bërë, apo dikush tjetër? Jo, dikush tjetër, një televizion... Televizion që kanë pas një mision, e dini për afërsisht, edhe kjo ndjeni e kësaj grue, mu më ka shty që, hej, edhe unë kam bo shumë dima. Donatorët e mi, World Federation, nga Londra, më kanë ndërgu, edhe më kanë thonë, neve na duen fotot, please, I cannot do it, thash, nëse doni, në këtë mënyrë, s'kam bo. E thash, unë vetëm qëllimi im, nuk ka nevoj mi bindë, donatorit, shiko, donatorit, unë ja kam dërgu, donatorit tim ja kam dërgu, mirë, po këto janë, ja kam dërgu me dokument, me numër telefoni, me gjitha. Donatorit ja kam dërgu, zotni, për që to paret e juja që keni dhanë, ka që kemi kontribu. Mirë po, na jemi shtetë demokratik, edhe na duhet që punën, si mas drejtave ndërkomtare, neve duhet më na usëgëru tri gjona elementare. Ne lindim të lirë, të barabartë në shoqëri, edhe tri gjona elementare shteti duhet më na siguru strehimin, punësimin, edhe sigurimin shtetëson, sigurimin shëndetësor. Gjerisa unë e kom shtëpin 300 meter katëror, edhe paguj 900 euro për 2 vjetë tatim në pronë,
A, e mereni me mend sa njerë, sa Kosovar tjeri paguin tatimet, i ka, për taksat e tjera e tjera, ne përmes shtetit, përmes Ministrisë Mirëqenjes Sociale, me të cilët unë bashkëpunoj edhe kur kam nevoj, mm-hmm. ja kam lyp listën 80 persona, që ndoshta këtë listë nuk e ka, Halili e Elvisi, mm-hmm. prandaj unë vetëm e kam ngrit këtë çështje edhe mendoj kë kjo është deklaratë imja, unë nuk jam kundër Halil Kastratit, por e lus të nderuarin Halil Kastratin që të merë masa, që të ndryshoj pak situatën, se janë punët të acaruara, edhe po bëhet një dukuri shumë e keqe negative. Edhe këtu du me cek, për shembol, psikologët që janë ekspert, se unë nuk e marë atë guximin, le të shkojnë në burg, edhe e t'ja bëjnë një analizë, zotëriot i cili e myti gruën e vetë me shufër, edhe e dënun me burgim të për jetëshëm. Ai ishte një për përfitusit të shtëpive. Bojeni një analizë ju psikologët, se me siguri ka ndiku inferioriteti. Sa ai person ka qenë i shëndosht, ka mund me punu. Shteti u desht mi asiguru punën, shtëpin e kishë bo vetë nga dal nga dal. Por ai mirë po, i moshës madhore, dhe përse që ka qenë moshës madhore, për me gjuku me dojnë para kamera, moshës po ju. Madhore, mirë po, me siguri, ja me sigur, 100% që ka ndiku gjendja, ajo ndjenja e inferioritetit në shoqëri, pastaj kur ka ardhë në shtëpi, nuk kanë pas më vlera burërore të kajo familje, edhe normal gratë janë ma nervoze, i ka folë ndoshta goja, e ka hangër shufrën në kokë, edhe ku gjindë tash, i personi nuk e pas, në jo, jo, as indirekt, fenomeni si fenomen është destruktiv, është kundër popullit tim që bëhet. E ta gjenë mënyrën si me ndihmu, por ma mirë kisha thënë, hoxhallaret e të miren me problemet ma qenësore. Ju bëjeni një analizë statistike, cili hoxh e ka ndatra shëgimin me motrat e veta? Cili hoxh? Vlau im është hoxh, në Lazare ka kry, katër motra jemi, endës i ka ndatra shëgimin. Trashëgëmir, edhe pse e ka pohu që do të ndaj së shpeti, mm-hmm. po ka shumica 90% që i hoxhallarve që duhet mu marrë me këto qështje. Jo vetëm hoxhallar, po edhe pa hoxhallar nuk e ndojnë. Mirë po, hoxhallart për këtë rastin, po thëmë, zotëria Lili, hoxhallili, hoxhëlvisi, ata duhet me ndiku, me ngrit vetë dijen të populli, mos me shiku motrat, një motër më u bo qështje sociale, po vlau, jo me ndihmu motrës, në që se vlau ja jep në motrës një ndim, e ka poshtru burin e motrës vetë, po vlau duhet mja dhën hisën, sepse vlau po ndërtohet në themelet e haramit, na thojmë, sepse me pasunin e motrave vlau po ngritet. E thojnë këtu të nashtra dita, jo po që une po i ndihmoj motrës, ose indirekt e i thonë motrës që ti duhet me ma falë, jo jam shelin derën, këto janë probleme. Po tradit mirë, po na po thiremi si musliman, hoxhallart po thiren si predikues të fesë, mm-hmm. se une nuk jam predikuese e shizmit. Mm-hmm. Ato leta din vetëm që ata të pa informuar. Halil Kastrati ka thënë predikimi, në marrë lejen prej familjes, përse te kujdestarve. Mere lejen prej familjes, a është zotë sot teknologjia, high definition, a është zorë sot me afshi ftyrat, o zotëri, kur ja qetë objektivin, para fokuson, mm-hmm. lotë i del me zorë, shumë fëmije kam po që kanë hikë, mandej, shumë gra aty janë të shëndosha, nëse burri është i smut, mm-hmm. unë e po thëmë për përvojës, unë kam pas njerëzi që më vinë në institut edhe kërkojnë dim, më besoni prej dembeli, sepse dembelia edhe fukaralëku janë motër e vla, mm-hmm. Une jam detyru vetë si drejtoresh najherë me pastru para institutit, se s'kom pas kushte për me pagu pastrusën, kanë ardhë me kërku, i kam thënë, mere që të shisë, pastru ma pak, që edhe 5 euro për t'ja. Tha, shpina më dhem. Do më thënë, këto janë dukuri që psikologët, sociologët, ju si televizion duhet me bo një debat, edhe mi zgjallë këto probleme, e trashëgimis, e ndihma me humanitarë. Jemi në fund, po më kujtu Elvis Nacin që e përmandët, e kishë hopë një dyqan të syzave. Po, e ka hapë edhe spitalin, edhe dyqanin, edhe këto. Vllau im është teolog me fakultet, në Lazare ka kry,
Edhe 500 euro e ka rogën, hoxha. Një hoxhe ka 500 euro rogën. Shumë vështirë është me majtë një familje. E qysh... Mirë po, ajo është punë e tyve, ndoshta nuk... Unë jo thash, nuk jam interesu shumë... Jo se mu do këndesan që këtë po, është interesante, është edhe interesante, kjo është e syzeve në kabonë. Edhe kështë kërku mu lutë shqiptartë që me e mirë biznesi. Shiko, aty për qatë dyqanë që është shumë luksos, një par syza kushtojnë 200 euro, për me furnizu ato me malë, ku me ditë sa para duon. Prapë s'mu më intereson ajo, se unë nuk jam asë për me dyshu, asë për me gjuku. Unë vetëm jam që to diskriminime që apo bohën në autoritetin e fëmijëve, se nesër ai fëmijë s'ka me mund me dalë me punu. Mirë po, për shembull, nëse na kishim pas një shtet të mirë, demokratik, duhet qeveria me i siguru popullatës vetë mos mi lënë durt e pamirësis, se jemi bo Afrika Evropës, pra ndaj duhet nëse aji spital kontinental me të gjitha ato pajisjet, pse nuk i jepët spitalit social, që për shambull në Gjermani, sigurimin që ose unë jam ma e pasur e bëj sigurimin ma të shtret, po në që ose ju nuk keni mundësi e bëni sigurimin shëndetësor ma të lirë, mirë po, bashkat detarët e tonë thot na operacionin që ju e boni me nga 20.000 euro, na e bojmë pas 1 euro. Edhe këto une po e kërkoj që shteti e ka atë organizimin e veti, ka ministrin për mirëqenje sociale, letë mirët me popullin, se kemi met pas zotë shpije, mirë po mos mesim edhe jetim pa babë. Pra ndaj, atyre punë të mbarë, nuk jam kunder si personale, zoti kam ja pranu, nuk jam asë për mi gjukur. A i pranën zoti edhe, dhe më thonë, në këtë formë, kur dikush e ndimon dikon, shiko, shkurt lutëm se kem kalu. Shkurt, për një rast, një prej hoxalarve, një histori ka ndodhë, ka bo të mira, ka pas shumë gjemat, kure ka pyt një mam, ka thëmë, se bre thot ti kjitë shumë gjemat, se kjo ka shkua dhe ka vjedhë njerëzve, po me ato gjonat e vjedhë me mandej ka qu fukarave. A në kjo mirë? Edhe qka i ka thonë imami? Ka thonë, ti thot kështu po e fiton popullin, po ta din që zoti nuk i pranon veprat e mira prej pun keqve. Kjo është një histori që ka ndodhë në kohën e imamve. Unë e prapë nuk i thamë që janë ata. Mirë po ju po pysni, a i pranon. Nuk jam për me gjuku, zoti është i madhë. E janë jashtë me rujt popullin, me i rujt vlerat dinitoze të popullit tim. Kemi me të kurqysh pas zotë shpije, me ndihmu njëri tjetit mënyrë institucionale. A o gjallarët letë një mojnë, letë ja filojnë prej trashëgimis, sepse janë të i bo pa drejtësi motrave të vete. Zonja i bollet, falemderit shumë që ishën emisionin. Falemderit edhe juve për ftesën, ju rajt punë të mbarë. Falemderit shumë, besoj që duke imi rastë shkime dhe hira u tjera. Se ju në debatë me Zotin Halil Kastratin. Pa tjetër, me Halil Kastratin, me psikolog, me sociolog, me qeveritar, me zyrtar të ministris. Unë nuk jam psikolog e madhe. Falemderit shumë që ishë në emision, falemderit e ju të ndërruar shiku, që keni qëndruar për më shumë se një orë me emisionin frontal, me këtë bisedë me Zonja i bollet, po jam në fund. Emisioni duke lënë në shoqëri të programeve tjera që ofron televizionit të shtatë.